për të takuar presidentin e Këshillit të Sigurimit ose ambasadorin e Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, Ferit Hoxhën. Kjo është hyrja për personelin praktikisht edhe për vizitorët. Hyrja qendrore, ajo ceremoniale, shërben vetëm për rastet e veçanta. Ndërkohë që i gjithë parku i OKB-s, i pallatit qelë që shtrihet në një hapësirë në buz detit, është shumë interesant, sepse është i mbushur me vepra arti, cilat janë dhuruar OKB-s nga vendet caktuara. Kjo është një sferë, pra një pamje globit, e realizuar nga një prej artistëve më të mëdhej italian. Ndërsa kjo është ndoshta një prej veprave më të famshme, sidomos mbas daljes rrjeteve sociale më të instagramizuara, është falur nga Luksemburgu në vitin 1988 dhe synon ose ka parasysh atë për cilën filozofin, për cilën OKB-ja është mbledhur, mungesën ose shmangjen e luftrave. Këto janë hyret qendrore ku praktikisht pret dhe ambasadori ynë hynë dhe dalin gjithkohën vizitorë. Ndërkohë personi që drejton Këshillin e Sigurimit të OKB-s në emër Shqipërisë, Ferit Hoxha, një diplomat i vjetër dhe me shumë eksperiencë. Mirëdita, si kaluat? Mirëserdhë, Lendi. Si ke qenë? Mirë. Mirëfaleminderit. Oh, ditë shumë e bukur sot për ju. Mrekulli, e kemi porositur. E kemi porositur. Vetëm bëhet pak vapë. Kam parasysh që këtu jemi në hyrjen e personelit dhe të jemi në hyrjen e vizitorëve. Dhe janë të gjithë flamujt e OKB-s. Janë të gjithë flamujt e OKB-s. Flamujt e OKB-s në shtizat përkatëse ngrihen çdo ditë dhe ulen po ashtu në fundin e ditës. Dhe ulen çdo ditë. Çdo ditë ngrihen dhe ulen 193 flamuj. Janë 5 oficerë të dedikuar, të cilët çdo ditë punë në OKB, dalin në mëngjes përpara orës 10, ngrihen të gjithë flamujt dhe pas orës 6 i ulin përsëri. Vetëm për ditët e javës kur ka punë. Kur ka punë. Pra flamujt aty ngrihen dhe ulen. Çdo ditë. Dhe janë vetëm flamujt këtu. Janë vetëm jo, ka disa flamuj. Këto janë flamujt më të dukshëm që është avenuja e parë për ballë. Shërben për publikun, për çdo vizitor që kalon. Eksakt. Dhe është pjesë e krenarisë. Ju e dini domethënë që kur shërben, kur përpason vendin, flamuri është pjesa e parë, është momenti i parë i simbolit kombëtar dhe i krenarisë domethënë. Dhe flamuri shqiptar nuk është vetëm këtu. Është në disa vende të tjera dhe ka një veçantësi. Këtë herë, për herë të parë në histori, për herë të parë për ne, për herë të parë këtë muaj, Shqipëria ka 4 flamuj si askush tjetër. 4 flamuj. Në pasazhin si e gradave të generalëve, 4. Po, pse syri të generalëve? Pak shumë. Sepse flamuri i parë është tek avenuja e parë, pra domethënë tek po, tek është pjesa e dukshme, simbolike. Tek parada e OKB-s, tek reklama e OKB-s përballë publikut. Flamuri i dytë do të shkojmë është në atë që quhet korridori i flamujve, ku janë të gjithë flamujt e gjitha vendeve në të dy anët, domethënë është një foto që mund të jetë para dhe përpara. Flamuri i tretë është vetëm për disa, për 15 që janë antarët e Këshillit të Sigurimit, dhe flamuri i katërt për ne për këtë muaj është në zyrën e presidentit. A jemi në zyrën e presidentit të Këshillit të Sigurimit. Domethënë flamurin e katërt kemi për presidencën. Absolutisht. Që i bie dy flamuj të shtesë që kemi ndoshta në dhatuan nuk e di sa dekada që të na vinë prapë. Unë nuk e di se kur, domethënë po është sigurt që nuk do të vinë përpara disa dekadash. Vetëm për kuriozitet, para se të pyes për sa detaj këtu, si arriti Shqipëria të marrë domethënë pjesëmarrjen në Këshillin e Sigurimit? Është një përpjekje në 4 vite, një përpjekje ku kanë marrë pjesë një numër i madh zyrtarësh, janë ndruar disa qeveri. Ne kemi aplikuar në vitin 2008, atëherë është paraqitur. Për herë të parë, jo, domethënë kjo është hera e dytë që ne aplikojmë për Këshillin e Sigurimit. Po herën e parë ne kemi aplikuar në vitin 1995. 95-ën. Pra vetëm 5 vjet mas ndryshimeve. Kur ne ishim Ne ishim një vend ndryshim, ishim një vend që kishte ambicie, ishim një vend që kërkonte të njihej, ishim një vend që kërkonte të bënte më shumë, domethënë